Kryesia klubit të handbollit Prizren ishte mobilizuar që këtë edicion të garave të arrinin të triumfojnë në ligën e parë për të inkuadruar në elitë vitin e ardhshëm, mirë po klubi i handbollit Tukagjini ishte tërhequr nga elita dhe një gjë e tillë ja ka mundësuar klubit Prizrenas që pas shumë vitesh të rikthehej aty ku e ka vendit duke u bazuar në traditën 70 vjeçare të këtij klubi. Kryetari i klubit Sylia Shalqini thotë se një vendim i tillë i federatës na ka gëzuar të gjithëve, por njëkohësisht na ka obliguar që të mobilizohemi edhe më tepër që të krijojmë një skuadër kompetitive në elitë dhe klubin ta fuqizojmë falë edhe mbështetjes që kemi nga komuna dhe komuniteti i biznesit, theksoi ai. Na në përfasi kemi prit në qëndër prej ligën e të parë me hinë Super Ligë, a ka befasu edhe federata edhe bordi në federatës e embolit, me 14.8.2019 kam pas një mlede, kam më një vendim që klubi embolistik prezirinë e dëgarërën në Super Ligë në Kosovës. Shëmë falem në rëdhë federatës edhe kryetarit Eugen Saracinit, gjithashtu edhe Izet Gjinovcit, që një kam pranu si klubin historik që 70 vjetë që përgjistën një klubi e embolistik Prizreni. Dhe sa për përgatitja një? Na, për moment jemi... Siguroni mbjetesën në vitin e parë në elitë? Po, po, kismet do të mundohemi me në disa përfasime që kemi marrë. Dy prej Drenasit edhe prej Drejt Gjokovic, besoj që do të jesim një ligë në Super Ligë. Qëfar është gjendje? Gjendje momentalisht jashtë financave mirë është. Jemi furnizu dimën e pak edhe kuen të komunës, që përna dimën pak, edhe afaristat regionit Prizreni që janë. Besoj që mundemi qëtë sezoni dheri 2019 përbalem që to anë kanë financiare. Krye trajneri skuadrës Prizrenas e Saledin Krasniqi tha se vendimi i federatës për të garuar aty ku e ka vendin klubi ynë me tradit, na ka nxitur që të punojmë intensivisht me kushtet të cilat i posedojmë për të garuar densisht në elitë, për të cilën gjë edhe kemi realizuar disa përforcime, theksoi ai. Po, tu e ditë, sikur që na nuk e kena pas planin këtë Super Ligë, po jashtë që deshti ai në fatin, edhe stërvitjet i kena vazhdu me kohë, kena bo pak përgatitje, po më merë menja që jena bo gati pak, po të ashtu e ditë që Super Ligë është një ligë shumë e fortë. Në asynimit i kena aty për me mbjetu që aty në atë mesin asaj tabelës, me shpresë që do të mundohemi në dhe maksimum. A keni potencial një aftur shumë të letarve që të siguron të këtë objektiv? Po, po, kemi, i kemi edhe letartë, i kemi edhe letartë transferat që nga ka nërë pak me në ndimu ekipin tonë, me bashkë letartë e tyre, dhe kemi edhe potencial, me shpresë që do të fesim edhe pak. Si më shkërë për gëtë? Mirë është, mirë kena vazhdu, po punën me një intensitet, pak, kena shvizu që terenin hap, pak mrena, kështu që me gjitha ato aktivitetet tona, po me mërmenda që kena mytë marri pak aty, se shka duhet të përgatitet të ashtë. Para disa kohësh në klubin Prizrenas janë transferuar Isu Fleka dhe Arnis Pahia nga klubi handbollit Vllaznimi dhe Shpëtim Mehmeti nga klubi handbollit Drenica, ndërsa përvërcimi i fundit të shportjeri Drenicak Meriton Ladrovci. Ai është i kënaqur me mikpritjen, kushtet dhe atmosferën dhe shpreson se do të jap kontributin e tij në arritjen e objektivave që ka klubi i tij i ri. Po, mas pari ka qenë mikpritja, edhe këna posë shukë ma herë të, dhe me thonë Prizren, se këna këgja më e të qiluna në Versu Belik, po këna posë shukë, edhe në kanë thirë tani, dhe me thonë mas pari, u konë mikpritja që u konë me e mira këtu, unë në këmë pokit mikpritja kërkon tjetër për posë Prizren. Si e mikpritja, si nga është atmosfera? Atmosfera është shumë e mirë, më në klub është shumë mirë, po me nëjë me vazhdu që shtë, që se vazhdojnë shtë, me në e që këna e posë sukses këgja mirë, edhe të ashtë të shufim disa dhjenë kampionati. Sa e knaqër me curinë? Curia, dhe kushtet që kemi fundë? Kushtet në shta se të ashtë ditë në Kosovë nuk janë gjithë të më thonë 100%, po shumë mirë, po më vjen mirë që kryesia po mundohet, dhe më thonë mi bo kushtet e du në për neve letarve, edhe menaj që është mirë. Ndryshe në ndeshjen e parë të kampionatit të Kosovës në handbolit cili fillon me 14 shtator, klubi handbolit Prizreni do të presë në vatër të vetë skuadrën e Drenicës nga Skënderaj.